Këti edicioni do flasim për një event mjaft të rëndësishëm dhe të veçantë që është organizuar sot nga organizata ETEA në bashkëpunim me Komunën e Prishtinës, pra ka organizuar ditën e librit të ndaluar me temën Librat digjëm, por idet jo. Andaj këtë temë do e diskutoj më gjërësisht me Liridona Sjarina, e cila vjen nga organizata ETEA. Përshëndetje, mirë se jepë. Përshëndetje dhe juve, faleminderit shumë. Si kaluat sot në këtë ditë mjaft të rëndësishme, për një ditë të rëndësishme ku flitet për librin? Dita ka qenë goxha sfiduese, për shkak se kemi pas aktivitete goxha shumë që kanë qenë edhe me lokacione të ndryshme, megjithatë ka qenë goxha interesant, edhe ka qenë një rëndësie të madhe dhe të veçantë edhe për neve si organizator, po edhe gjithashtu për targetin që kemi mbujt me emri. Për shkak se ky event organizohet për herë të parë, edhe ka qenë edhe kënaqësi, po edhe sfidë me menaxhu dhe një farë forme me ja dalë me imbulu gjithë aktivitetet. Po, mbrenda kësaj ditës, bëtë fjallë për një aktivitet për javën e librit, e që libra digjen, por idet jo. Cili ka qenë qëllimi? Ne dim që besoj që qëllimi ka qenë nga shkrimet apo libra të cenzuruar që tjenë më të lirë për të shkruar dhe për bërë. Po. Andaj, në spikon më gjërësish këtë idejnë e ditës e sotme. Qëllimi i kësaj ngjarje që e kemi shënu sot është me iniciu një lloj tradite në Kosovë e cila e shënon ditën e librave të ndaluar. Kjo ditë synon ka qëllim për me rrit vedien ndër qytetarët për rëndësinë e lirisë së shprehjes dhe mendimit lirë kritik edhe rëndësisë fundamentale që ato shkrime t'i lexojë secili dhe të ketë mundësi ta jap një kritikë ose vlerësimin individual. Megjithatë, ky event ka për qëllim edhe ka këtë anën simbolike që synon me i përkujtu shkrimtarët, autorët, gazetarët, kritikët dhe gjithë ata intelektualët të cilët janë dënuar ose janë përsekutuar gjatë periudhave të ndryshme për shkak të ideve edhe shkrimeve të tyre. Gjithsesi, çka na ka nxit neve për me organizu këtë ditë, ka qenë vetë fakti që kjo ngjarje është ngjarje ndërkombëtare dhe shënohet në shumë shtete për një periudhë goxha të gjatë. Në fillim është iniciuar nga Asociacioni i Bibliotekave Amerikane, po ma vonë është bua dhe si ngjarje që shënohet edhe njëtë edhe prej Amnesty International. Edhe që një farë forme synon me ngritë ose me boni loj lobimi, ndërkombëtar për rëndësin që kanë librat edhe mendimi i lirë edhe i kritik. Kështu që edhe na kemi dashur edhe në vendin tonë me e shëndërru si një ngjarje lokale, edhe me u bashku ose me u solidarizu pak a shumë me këtë iniciativë ndërkombëtare. Si e shënuat ju? Patët debat, si duket sot, ishte publicisti Veton Suroj që diskutoi për këtë temë, sa kishin njohuri, cilat ishin pritjet, cilat ishin mendimet e qytetarëve në fakt për këtë ditë? Aktivitetet tona kanë fillu në fakt prej orës 12, cilat kanë fillu në sheshin Zahir Pajaziti, ku kemi pas një performancë artistike lidhur me, e cila është në motën që libra digjen për idet jo, që një farforme shërben si përkujtim për gjitha ta shkrimtar, autor edhe intelektual që janë dënu gjatë periudës së komunizmit. Gjithashtu kemi pas edhe aktivitetet që një farforme të ndojnë me enzir, me i trajtu disa prej temave tabu, me antë një seksioni që kemi qujtë që shëkish pas emrin libri jo të ndalum, ku qytetarët kanë pas mundësime i shprehen ndoshta disa ide të tyre që mendojnë që cenzurohen edhe nga pushteti po edhe nga vetë shoqëria. Ka pas tema që kryesisht lidhen me politikë, edhe që një farë forme janë goxha takim direkt ndaj qeverive që jemi pas, po ka pas edhe tema sociale, një farë forme tema tabu që lidhen ndoshta me drejtat e njerëzve, me drejtat e grupeve të caktuar, po që ka qenë goxha interesante me pas si aktivitet. Prej orës 15 kemi pas takimin që e përmendë, kemi pas një diskutim me publicistin Veton Suroj. Arsyeja pse kemi zgjedhur Surojin ka qenë vetë fakti që ati ju ka ndjek një pjesë e librit të Këmbëve të Gjarpit në Skënderaj dhe në Ferizaj. Kështu që ka qenë një diskutim goxha interesant, kemi prek pika që edhe i promovon kjo ngjarje, si mendimi i lirë, diktaturat edhe cenzura që i është bo ndër vite shkrimtarve dhe mendimtarve, sidomos atyre shqiptar, edhe kemi pas diskutim lidhur me rëndësinë e intelektualve në një shoqëri të caktuar,
Gjithashtu e kemi prek edhe këtë cenzurën që ushtrohet sot, edhe pse në forma më të sofistikuar është ende ekzistente edhe në demokracitë sado e brisht qoftë edhe kjo e jona. Gjithashtu e kemi edhe një film që do të shfaqim në orën 19:00 që do të jetë tek lapidariumi i Muzeut të Kosovës, edhe një që quhet Fahrenheit edhe që promovon këtë idenë ose bën thirrjen në një farë forme për t'i lexu librat, me anë të një skenari që është të regon për djegjen e librave, autori që se, filmi është gjithashtu dhe libët, synon me që përqu një mesaj që ndoshta është më katë digjen librat, po ma më katë është më s'ti lexësh librat. Kështu që kjo është edhe ideja që një ndër qëllimet që na dojmë t'i adresojmë për mes kësaj ngjarje, një farë forme me ngrit vetjen, sidomos ndër të ri për rëndësinë e leximit edhe për rëndësinë e të shprehurit të mendimeve edhe vlerësimit tyne. Guximi ka qenë ai që i ka mundur apo i ka mposhtur të gjitha, nëse më thimi, edhe diktaturat edhe cenzurën ndaj librit. Sa kemi sot njerëz të guximshëm që nuk mund t'i ndalë as pushteti kur ata dëshirojnë të thonë diçka. Po. Thanë drejtën kjo është gëzja një pytje sfiduse, për shkak që sot është shumë avështirë me e njoftë cenzurën. Ideja që sot nuk kemi diktaturat e atila që një farforme shteti të regon se që ka ndaluat apo që ka jo. Kemi është në media për shkak, po, gazetarit në cenzura që bëhet në mënyrë më të filtruar, do të shkak. Kështu që kjo e bën gëzja të pamundun një farforme për me dit me targetu guximin. Edhe pse kjo reflektohet nështë në numrin e pakt të intelektualve që guxojnë me ju kundërvijnë ndoshta të pushtetit, po edhe që guxojnë me mendim për këtyre konjunkturave që kornizave ata e vënë. Kornizave të edhe të mendimit për gjithë shumë të shoqënisë, sepse cenzura nuk bëhet vetëm në anën institucionale, po një farë forme vjen edhe në pjesën më të madhe për vetë shoqënisë, edhe për vetë cenzurës që ushtron shoqënia mbi individ të tillë që kanë të themi mendim ndryshe. Kapacitet, por që nuk kanë fort guxim me shprehje, për shkak se një kundërvijnë një masë është gëzja sfiduese. Kështu që nuk është që muj me dha një përgjigje definitive lidhur me guximin. Ka njerëz guxim shumë, po që vështirë dalin në pa për shkak të këtyne sfidave që hasin rrugës, si prej pushtetit, po ashtu dhe prej shoqënisë. Atëherë, a mendoni ju që do të apim vëllim e sukses këtë ditë? Cilat janë aktivitetet e tjera që ndoshta do të lënë shije të mirë sot për të vazhduar tutje që libri është pjesa më e rëndësishme se cilin nga ne? Po, pjesa e rëndësishme e aktiviteteve që kanë përfunduar dhe më i më thonë që kanë përfunduar në mënyrë të suksesshme, që kanë nxitë ndoshta një interesim edhe për një pjesë të caktuar me qytetarëve. Edhe e fundit kam qenë filmi që do ta shfaqim sonte prej orës 19:00. Edhe një farë forme, kjo kam shpresojmë të shërbej edhe komunës edhe institucioneve si një lloj piknisje për me shëndru këtë ngjarje në ngjarje të përvitshme, e cila do të shërbej edhe me i rikujtu gjithë ata intelektual të cilët ndoshta edhe janë fliju për shkak të ideve të tyre, edhe të cilët kanë ndihmu që akademia ose dia të mbri sot ku është këtu. E një farë forme, po shpresoj që aktivitetet ju kanë pëlqyer gjithë atyre që kanë qenë pjesë e tyre, edhe do të jetë një lloj motivimi për me vazhduar edhe për vitet e ardhshme. Po. A është ide e ju janë fakt në të ardhmen të lëvizni edhe nëpër qytetet e tjera të Kosovës? Ju të gjithë mund të jenë pjesë e këtyre aktiviteteve interesante në Prishtinë? Gjithsesi, një prej qëllimit edhe vetë organizatës është ta zgjeroj targetin e saj. Megjithatë është gjëja sfiduese, sidomos për organizata të cilat kanë për qëllim një gjë të tillë për me e pas një target të gjallë. Një është përkraja institucionale ose përkraja që është gjëja çalon në shumë raste, po gjithashtu është edhe ndoshta interesimi i pakët që këtu ngjarje të jenë të ambulojnë me gjithë Kosovën. Edhe pse synimi jonë është nga dalë nga dalë, gjithë do vetë të rritemi edhe të arrim të i përqojnë mesajët që vese i ka organizata si qëllim, edhe në qytetet e tjera, të cilat janë më pak të qasrme, kur flitet për këto aktivitete kulturore, edhe që kam për qëllim ngritjen e emancipimit shoqëror edhe kulturor. Po, jemi krenë në fund bisedës, të duaj të di e të ja, cilat janë deri në fund të organizata që i keni aktivitetet, se nuk janë të pakta që organizoni të gjitha që kanë të bëjmë i librin. Gjithsesi, si që dhe përmendur, e tia ka kryesisht projekte që lidhen me librin. E kemi Prishtina Lexoni, cila është në bashkëpunim me komunën e Prishtinës. E kemi edhe një projekt që lindojmë ta implementojmë vitin e ardhshëm, që ka të bëjmë me një studim
lidhur me lezushmërinë në shkollat e mesme, pasi që para prakisht e tia ka bo hulumtime të tilla, po ka bo në fakt ka bo me shkollat e mesme dhe tentoj me i bo në shkollat fillore. Gjithashtu e kemi edhe një projekt që planifikojmë ta implementojmë së bashku me Ministrinë e Arsimit, e cila është orientuar në tek maturantët dhe një orientim profesional më adekuat do thësha për maturantët edhe një lloj tendencë e jona për me ngrit cilësinë e arsimit edhe për me implementu kurikulat e reja në mënyrë më adekuate duke ju dhënë këshilla edhe duke ju orientu profesionalisht maturantët cilët ose duke ju orientu në universitete. Ndërsa projekte tjera është klubi i librit, i cili mbahet çdo muaj, edhe që është duke vazhduar ende. Ndërsa për planet tjera, besoj që do të kemi mundësi tjetër, po, shkaqse të takojmë. Diçka që janë. Se është edhe fund viti ku ju çdo herë organizoni diçka. Po, sa i përket odës në bazë të odës së librit dhe kështu. Po, kjo është event që është mujor. Mirë, atëherë ne do të takojmë edhe hirav tjera, Liri Dona. Falinderit shumë që ishe pjesë e jona dhe shumë suksese dëshiroj. Falinderit shumë, kërë nësi. Dhe imi apo ashtu. Do të vazhdojmë tutje të ndërruar shikues me një blog të shkurtër marketingu apo me një material që nga ka përgatitur regjia dhe rikthehemi në pjesën e 30 të fundit për sotë.